Ditë ndërkombëtare të punëtorëve, lëvizja vetëvendosje në Ferizaj e shënoi me një aktivitet simbolik para komunës së Ferizajt. Fazli Shabani nga vetëvendosje tha se organizimi kësaj proteste është bërë në shenjë pakënaqësie me gjendjen e punëtorëve në sektorin privat. Të drejta të punëtorëve fillan qysh në kohën e nënshkrimit të kontratës, ku kontrata në vetvete përmban shumë pak qartësi, ku njerëzit në nënshkrimit të kontratës nuk kanë sigurime shëndetësore, si që dim, ka pas disa rase ku kanë përfunduar punëtorët me tragjikisht, me vdekje, do në humbje në jetës, dhe asë nuk kanë një sigurim të paguar, nuk marrin asë një dëmsh problem, asë familje, asë kush, do në shuhën si të tijë. Shkelet të drejtëve të punëtorëve vazhdojnë me atë kur nënshkrim kontratë për një punë të tjetër, ndërsa detyrohesh, obligohesh të bësh një punë të tjetër, në shkruan kontrata me një pagesë të caktuar, ndërsa rroga reale është komplet tjetër, nuk paguhet sigurimet, nuk paguhet trusti pensionar. E vazhdojnë deri në ato të mungesa komplet e kushtet, ku punojnë në për ndërtesa shumë të larta dhe nuk kanë asnjë mjet sigurie për të siguruar jetën e tyre. Në protestën e organizuar nga lëvizja vetëvendosje, morën pjesë një numër shumë i vogël i protestuesve. Sipas Fazli Shabanit, interesimi i olët i punëtorëve për protestë është për arsye se ata kanë frikë nga ndëshkimet që mund të ndodhë prej punëdhënësve. Protestimi në këto raste është një demokraci e mirëfillt që të ne mungojnë, nuk gozojnë njerëzit të dalin të protestojnë sot, sepse ata mund të ndëshkohen dhe kemi shumë raste që janë ndëshkuar për shkak të protestimit në kësi data të veçanta, por mendoj që është pak edhe kulturë për gjithshme protestimi, pavarësisht se ti punon dhe ki një pjesë të kushtëm, sot mund të protestohet që ti të kërkosh në përmirësim të kushtëm, jo vetëm nëse nuk i punë të protestash. Nga organizatorët u kritikuan organizatat jo qeveritare dhe sindikatat e punëtorëve për mos pjesëmarrje në këtë protest. Sipas tyre, kjo është dëshmi se ato janë të kapura nga politika.